Shenjtori i ditës. Më katër të këtij muaji festojmë kujtimin e 7 dëshmorëve: Maximiliano, Eksa Kustadiano, Jan Vliko, Martiniano, Dionisi, Antonini dhe Kostandini. Kujtimin e dëshmores Thathuili, kujtimin e ushënares Evdokia, e cila u martirizua në Persi, kujtimin e dalit së lipsanit të shën Evdokis nga Samaria, edhe kujtimin e apostullit dhe jeru dëshmurit Kosman nga Etolia, i cili u martirizua në Shqipri në vitin 1779. Me ndërmitimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Shtatë djemtë e Efesit. Në mesin e shekullit të tretë pas Krishtit, kur perandori Dekio kishte ndezur furrën e ndjekjeve dhe pas një dallim torturonte dhe vriste të rinjë të moshuar, të shtatë djemtë Maximilian, Dionis, Eksa Kustadian, Jan Vlikë, Martinian, Antonin dhe Kostandin, për të mos mohuar besimin e tyre, pasi janë dhënë të varfërve të gjithë pasurinë, u larguan nga qyteti dhe u fshehën në një shpellë derisa të pushonte ndjekja. Por me qënë se reziku bëhe gjithë një emi math, ata ju lutu Perëndis të gjithë natën që ti merte shpirtrat e tyre parë në duart e Dekios. Perëndia pra ja të gjoj lutjen dhe në mëgjes ata fjetën dhe nuk u zgjuan më. Kur Dekio rikthuën në Efes, kërkoj të gjende të 7 djemt e ti detyronte që ti faleshin idhujve. Por, kur mësoj se kishin vdeku në shpel, urdhëroj të mbyllej mirë hyrje e saj. Pas 194 vjetësh, në vitet kur mbretëronte Theodos i vogël, në Efes u shfaq një reziere e cila predikonte se nuk ekzistonte ngjallja e të vdekurve. Theodosi, duke parë se të shumët ishin ata që u mashtruan nga kjo erezi, me lotë të nxehtë ju lut Perëndis që t'i tregonte mënyrën se si mund të shpëtonin prej saj, dhe Perëndia ja dëgjoi lutjen. Ndërsa një burr merrte gurë nga dera e shpellës për të bërë një mandër, dera e shpellës u hap dhe sipas urdhrit të Perëndis u ngjallën të 7 djemtë e vdekur në shpellë. Ata flisin ndërmjet tyre si kur të kishin fjetur një ditë më parë. Pasi u ngjallën, kujtuan se mbreti Dekio kërkonte t'i mundonte dhe Maximiliani u thoshte të tjerëve: vëlezër, në qoftë se Dekio na mundon, le të qëndrojmë të fortë dhe të mos e tradhtojmë besimin tonë të vërtetë. Njëri prej tyre, Jan Vliku, shkoi në qytet për të blerë bukë me një monedhë të epokës së Dekios. Por të gjithë u habitën dhe filluan ta gjykonin djalin, por më pas shkuan në shpellë dhe gjetën të gjallë dhe djemt e tjerë. Atëherë të gjithë e kuptuan se kjo ishte mrekulli e Perëndis, që vërtetonte se do të ketë një ringjallje të vdekurve, qoftë të drejtëve, qoftë të padrejtëve. Mbreti Theodos, pasi falenderoi Perëndin, i cili ja dëgjoi lutjen e tij, ra në tokë dhe lau me lot këmbët e shenjtorëve. E më pas, djemtë në praninë e mbretit, episkopëve dhe shumë princërve dorëzuan shpirtin e tyre në duart e Perëndis.